Teuta Basket do të përbalet me ekipin e Vlaznis në kuadrë të kupës. Djem Dursak janë optimist për këto përbalje dhe po përgatiten intensivisht. Skuadra duket mjaft optimiste pas ndeshjeve dhe kualifikimit në Balkan League. Për skuadrën e teutës, kjo ndeshje është po aqë rëndësishme sa ato ndërkomputare, pasi e djemve të detit është marja e trofeve në të gjitha kompeticionet ku garonë. Duket se kjo do të jetë vitit e utës pas afrimeve të bëra si dhe ndeshjeve të zhvilluara. Gjatë sërvitjes vihet re harmonia në grupë si dhe optimizmi sa i përket për baljes e radhës. Duke par dhe e curin pozitive dhe formës që po të regon ekipi, duhet që edhe qytetarët dhe sportodanshës si dursak të mbështesin ekipin në për e ditës e djelë.